Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 grad. Në një video të postuar në Facebook, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka përquar iden se kryeministri Rama se ka mendjen tek njerëzit, por tek pasurimi i tij. Kur qiraku të kryeministrit i del emri në përgjimet e mafis italiane, kur tokat e kryeqytetit jepen rrushfet sepse qiraku i Ramës ka lidhjet e duhura, kur faktet për lidhjet e ministrave Tahiri dhe Xhafa me krimin, apo të Erjon Veliajt me mafjen bëhen publike, është e qartë se ai që drejton kupolën është Edi Rama. Ky është kryeministri shqiptar. Dhe këta janë miqët e tij të lidhur me botën e krimit dhe mafjes. Kryeministri shqiptarve nuk mund të jetë peng i mafjes. Kryeministri i Shqipërisë duhet të punojë për shqiptarët e ndershëm. Ka vetëm një mënyrë të çlirohemi nga organizata kriminale që drejton vendin. Më 25 prill është ora e ndëshkimit. Bashk do t'i çojmë banditët aty ku e kanë vendin. Presidenti Republikës Ilir Meta me anë të një postimi në Facebook, duke ju referuar fenomenit të largimit të rinis nga Shqipëria, ka shkruar se të rinjt ka nevojë për shpresë dhe besim. Presidenti Meta në këtë postim është shprehur se duhet ndalim largimi i trurit nga Shqipëria. Duan të ikin 92% e studentëve për mjekësi, duan të largohen 79% e studentëve për ekonomi, duan të ikin 64% e studentëve të pedagogjisë, shkruan në postimin e tij presidenti Meta. Në një deklarat nga selia e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku ka ritheksuar se korrupsioni në vend është galopant dhe ky korrupsion është i udhëhequr nga mafia me miratimin e Veliajt dhe Ramës. Tabaku ka thënë se Partia Demokratike do të sjellë ndryshimin. Në një deklarat nga selia e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku ka ritheksuar se korrupsioni në vend është galopant dhe ky korrupsion udhëhequr nga mafia me miratimin e kryetarit Bashkisë së Tiranës dhe kryeministrit Rama. Këtë javë doli në dritë një korrupsion në shkallë të gjerë në Shqipëri. Korrupsioni galopant i udhëhequr nga mafia dhe ushtruar me miratimin e Erjon Veliajt dhe Edi Ramës. Janë mbi 1000 faqe përgjime të antimafias italiane ku përshkruhet në mënyrë të detajuar se si bëhen pazare për tendera, për koncesione, për PPP dhe për ndërtimet në Shqipëri. 20% që është pjesa për pushtetin e Edi Ramës, dëshmi e gjallë asaj që pëndodh në Shqipëri gjatë 8 viteve të fundit. Edi Rama hesht. Kukulla e tij bashkinë e Tiranës ka mbyll gojën e nuk flet. Arsyeja pse Rama nuk flet dhe Veliaj po shmang përgjigjet e vërteta dhe po justifikohet është e qartë për të gjithë. Ata e din se sa të përfshirë janë në këtë biznes me mafian italiane. Ndërkohë që Rama dhe Velia janë të fokusuar në punët e tyre të pista me mafian, shqiptarët janë gjithnjë më shumë të papunë. Investitorët serioz janë larguar nga vendi. Ekonomia e pjesës dërmuese të familjeve po shkon drejt rrënimit. Mira të rinjë të reja largohen nga vendi. Kundrejt rrëshfetit 20%, Edi Rama dhe kukulla e tij në Bashkinë e Tiranës e kanë shndruar vendin në një parajsë të pastrimit parave, duke dhunuar ligjin, duke shkatruar konkurrencën e lirë dhe kanë qenë vrastare për pjesën më të madhe të bizneseve të ndershme që paguajnë taksat. Përgjimet e antimafias italiane janë një provë më shumë se Rama dhe njerëzit e tij shqetësohen vetëm për veten e tyre, e jo për popullin shqiptar. Ato po trefishojnë pasurinë e tyre, siç treguan deklaratat e pasurisë ministrave. Ne do ta shpëtojmë vendin nga mafia që e ka kapur këto 8 vite, nga Edi Rama, nga kukulla e tij në Bashkinë e Tiranës e nga miqtë e tyre. Ne do ndërtojmë një qeveri që kujdeset për njerëzit e që punon për njerëzit. Shqipëria do të shohë ditë më të mira. Faleminderit. Lëvizja Socialiste për Integrim ka prezentuar programin e saj për zgjedhjet e 25 prillit, program të cilin sipas kryetares Monika Kryemadhi, nëse vinë në qeveri do ta zbatojnë në 5 muajt e parë. Ndër prioritetet e programit të LSTI-s ishte edhe garancia $1000 për të sapolindurit. Lëvizja Socialiste për Integrim është duke prezentuar programin e saj për zgjedhjet e 25 prillit, program të cilin sipas kryetares Kryemadhi, nëse vinë në qeveri do ta zbatojnë në 5 muajt e para. Ndër prioritetet e programit të LSI-s ishte edhe garancia $1000 për të sapolindurit. Sipas Kryemadhit, kjo garanci synon të mbështesë të rinjtë që në lindjen e tyre dhe deri kur të vendosin të krijojnë familje. Sipas të largimeve masive, sot ka më pak shqiptar që jetojnë në territorin e Shqipërisë, mosha jon mesatare po rritet dhe kuptohet tregu i punës nuk po furnizohet me energji të reja që nesër do të ishin dhe konsumator, shpenzues dhe ata që do të gjeneronin ekonominë. Si pasoj, i gjithë programi ynë është ndërtuar, po themi, në tre aspekte kryesore, atë të sigurimit të një arsimit cilësor,
i cili do t'i mbante të rind në Shqipëri, atë të ofrimit të vendeve të mirë paguara të punës me qëllim për të ulur koston e jetesës dhe në të njëjtën kohë për të rritur standardin e saj, dhe nga ana tjetër një mbështetje drejt për drejt për familjen, në mënyrë që të nxitet krijimi i familjeve të reja dhe të frenohet largimi i tyre nga vendi. Një nga propozimet cilat nuk u përmendën shumë është ai që përmendi kryetarja në fillim të kësaj tryeze, që është programi nga bebja në bebe. Ne kemi menduar këtë si një nismë e cila do të stimulonte krijimin e familjeve të reja me sigurinë që e ardhmja e fëmijëve të tyre nesër do të ishte e sigurt. Kjo duke marrë në konsiderat se në momentin e lindjes së një fëmije, një shumë për 1000 euro do të depozitohet në një llogari bankare në emër të këtij fëmije, e cila do të ketë mundësi të tërhiqet nesër kur ky fëmijë të riprodhoi veten, ku ka dhe një mas maturimi e cila arrin rreth 25.000 euro. Pra për të ripërmbledhur në të gjithë programin ton me disa shtylla kryesore, arsimi, punësimi dhe më pas mbështetja familjeve të reja, realizohet ajo që është edhe qëllimi ynë kryesor si forcë politike, mbajtja e shqiptarëve në Shqipëri me qëllim kthyerjen e Shqipërisë në shtëpinë tonë të përbashkët. Komisioneri shtetror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi dhe Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi Robert Gajda nënshkruan rekomandime të përbashkëta për parandalimin e përdorimit të gjuhës së urrëties gjatë fushatës zgjedhore 2021. Komisioneri shtetror i zgjedhjeve zoti Ilirian Celibashi dhe Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi Robert Gajda nënshkruan në rekomandime të përbashkëta për parandalimin e përdorimit të gjuhës së urrëties gjatë fushatës zgjedhore 2021. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi rekomandojnë që partitë politike dhe kandidatët, si dhe njerëzit që punojnë për to, në programet dhe fushatat e tyre të refuzojnë të përdorin apo të mbështesin një gjuhë e cila mund të arritë të konsiderohet gjuhë urrëtie. Subjektet zgjedhore duhet të refuzojnë të përdorin një gjuhë diskriminuese ose të propozojnë politika dhe ligje diskriminuese. Rekomandohet që partitë politike dhe kandidatët, si dhe njerëzit që punojnë në përto, të trajtojnë me përgjegjshmëri dhe në mënyrë të drejtë temat e ndjeshme në lidhje me grupet e përcaktuara nga karakteristikat të përbashkëta dhe personale të mbrojtura për të shmangur stigmatizimin e tyre. Gjithashtu partitë politike duhet marrin në konsiderat zbatimin e praktikave dhe politikave për të arritur në listat e tyre zgjedhore një përvajsim i cili pasuron diversitetin e njerëzve në shoqëri në të gjitha nivelet, madje edhe në rastet kur mungon një detyrim i shprehur ligjor për ta bërë një gjë të tillë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi kërkojnë në bashkëpunimin e organeve mediatike për të refuzuar mbështetjen e partive politike apo kandidatëve që përdorin gjuhë urrëtie dhe diskriminuese. Bashkia e Shkodrës në njoftimin për situatën në territorin e saj thotë se hidrometri në Dajç ka kaluar kuotën maksimale. Një pjesë e tokave janë ende në pushtetin e ujit, ndërsa bën me dije se saktësisht janë të përmbytura 1330 hektar tok. Bashkia e Shkodrës në njoftimin për situatën e territorin e saj, ku një pjesë e tokave janë ende në pushtetin e ujit, bën me dije se saktësisht janë të përmbytura 1330 hektar tok. Për shkak të rreshjeve, situata paraqitet me rrezik të shtuar, pasi në Dajç, hidrometri ka kaluar kuotën maksimale, ndërsa në liqenin e Shkodrës, edhe Lumindrin, hidrometri është pranë kuotës maksimale. Gjithashtu prurje të shumta ka dhe nga Lumi Kir. Situata përmbytjeve në territorin e Bashkisë Shkodër, në datë 25 janar, në orën 8:30 të mëngjesit, ishte si vijon. Hidrometri në Dajç në orën 8:30 të mëngjesit shënoi kuotën 6.35 metër. Kuota maksimale është 6.30 metër. Në krahasim me raportimin e një ditë më parë, kemi rritje të nivelit të ujit me 60 cm. Hidrometri i liqenit të Shkodrës në orën 8:30 të mëngjesit shënonte kuotën 8.58 metër. Kuota maksimale 8.70 metër. Në krahasim me raportimin e një ditë më parë, kemi rritje të nivelit të ujit me 40 cm. Hidrometri i Lumitrin në orën 8:30 të mëngjesit shënonte kuotën 7.15 metër, ndërkohë që kuota maksimale është 7.50 metër. Në krahasim me raportimin e ditës më parë, kemi rritje të nivelit të ujit me 75 cm. Lumi Kir ka prurje të shumta. Por sa është sipërfaqja totale e përmbytur në zonën e Shkodrës? Është 1330 hektar.
Nga këto toke pa kultivuar, 398 hektar, foragjire të dyta jonxhe, 890 hektar, grur, 25 hektar, pem dekorative 10 hektar dhe pemtore 7 hektar. Është dëmtuar segmenti rrugor Vlorë-Rikum në zonën e Jonufrës. Reshjet me intensitet të lartë ka shkaktuar shkarje të rrugës dhe të dherave në këtë zonë. Aktualisht, ky aks rrugor funksionon me vetëm një korsi. Korespondenti ynë në qytetin e Vlorës na njofton se është dëmtuar segmenti rrugor Vlorë-Rikum në zonën e Jonufrës. Reshjet me intensitet të lartë kanë shkaktuar shkarje të rrugës dhe të dherave në këtë zonë. Aktualisht ky aks rrugor funksionon me vetëm një korsi. Është vendosur sinjalistika për kalimin e mjeteve në këtë aks, ndërkohë që situata mbetet problematike. Prefekti i qarkut të Vlorës, Flamur Mamaj, ka theksuar se bëhet fjalë për një rrugë ku shkarjet janë në prezente, ndërsa edhe vitet e tjera ka patur probleme pas rreshjeve me intensitet. Do të kërkohet ndërhyrja nga ARSH dhe firma kontraktore për ta rikthyer në normalitet. Mamaj përmend dhe situatën pas rreshjeve në qark në Finiq, dëmtimin e urës dhe ndërhyrjen në aksin Vermik-Bashaj pas bllokimit të rrugës nga rënja e gurve. Po, është një situatë e cila ka ardhur për shkak rreshjeve të teshtuara. Këtë situatë kemi ditë kur që nga dita e djeshme, gjatë gjithë natës, edhe sot dhe si pasojë këtyre rreshjeve ka pësuar dhe këtë rëshkitje që e ka filluar që në shirat e më përpashme për këtë situatë, në rëshqitjen e kësaj zone. Sa problematike është rrugë tani? Si do të dhe? Ne po marim të gjitha masa së bashku me kontraktorin për të bërë një ndëryrje duke ka bërë këtë rrugë me një drejtim, me semafor dhe me ndarse. Aksi Vlorë-Rikum në zonën e Jonufrës mbetet ende problematik, ndërsa dëmtimi rrugës dhe shkarjet e dherave kanë krijuar probleme edhe në bizneset poshtë rrugës. Instituti Gjeoshkencave ka njoftuar se gjatë ditës së hënë dhe të martë pritet rreshje intensive shiutuese në të gjithë territorin e vendit. Lumenjtë, drinë, buna dhe vjosa rrezikojnë të dalin nga shtrati dhe të shkaktojnë përmbytje. Instituti Gjeoshkencave njofton se gjatë ditës së sotme dhe nesër priten rreshje intensive shiu pothuajse në të gjithë territorin e Shqipërisë. Lumenjtë të drinë dhe buna dhe vjosa rrezikojnë të dalin nga shtrati dhe të shkaktojnë përmbytje. Sipas përllogaritjeve të Institutit të Gjeoshkencave, në datën 25 e 26 janar, si pasojë rreshjeve intensive, pritet rritje e prurjeve dhe niveleve në lumenjtë të drinë, buna, liqenin e Shkodrës dhe lumin vjosa. Në pjesët e sipërme të këtyre baseneve lumore, të ketë vërshime të shpejta të lumenjve më të vegjel. Gjithashtu në liqenin e Shkodrës dhe pjesët e poshme të lumenjve Buna dhe Vjosa mund të shfaqen përmbytje lumore të lokalizuara. Lumenjtë e tjerë në gjithë territorin pritet të kenë prurje të larta. Rreshjet intensive do të shoqërohen edhe me rrëshqitje të dherave në disa pjesë të territorit të vendit. Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ugerta Manastirliu ka inspektuar pikën e testimit të shpejtë në qendrën shëndetësore të qytetit Studenti, e cila është një nga 6 pikat e kryerjes së testit të shpejtë në Tiranë, ku ka deklaruar se deri më tani janë kryer në të gjithë vendin mbi 55.000 teste të shpejta. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ugerta Manastirliu ka inspektuar pikën e testimit të shpejtë në qendrën shëndetësore të qytetit Studenti, e cila është një nga 6 pikat e kryerjes së testit të shpejtë në kryeqytet. Ajo deklaroi se deri tani janë kryer në të gjithë vendin mbi 55.000 teste të shpejta. Kemi hapur 51 pika të testimit të shpejtë në komunitet në të gjithë vendin, dhe është një ndër sukseset e strategjisë tonë. Pasi ajo çfarë po ndodh është që nuk ka më vonesa në kryerjen e testit. Përfshirjen e testimit të shpejta antigenit janë kryer më shumë se 55.000 teste të shpejta në këto 51 pika testimi në të gjithë vendin që ne kemi kryer, pa harruar që po vijohet me testimin klasik, pra atë të PCR-it, në të gjithë strukturat tona aty ku vlerësohet pra kryerja e këtij testimi. Ministra Manastirliu foli dhe për furnizimin me doza të reja të vaksinës nëpërmjet COVAX. Jemi duke garantuar dhe vijimin e furnizimit të dozave nëpërmjet kontratës direkte me Pfizer, nëpërmjet marrëveshjes dhe kontratës me instrumentin e COVAX, për cilët kemi paguar gjithashtu dhe 4 milion dollar dhe që pritet që furnizimet e para të vinë në shkurt, do të vijojmë edhe me procesin e vaksinimit. Por paralelisht, edhe pse vaksinimi është një armë më shumë për mposhtjen e këtij virus të rrezikshëm, ne duhet vijojmë të kemi vigjilencë dhe kujdes maksimal në mënyrë që të kontrollojmë situatën e epidemisë dhe mos kemi rrisje të cilat sigurisht më pas bëhen të vështira për t'u administruar.
Ministria Shëndetësisë ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri janë kryer 1918 testime nga të cilat u diagnostikuan 538 raste të reja të prekur nga COVID. Në përditësimin e Ministrisë së Shëndetësisë thuhet se 401 persona janë shëruar, ndërsa 9 të tjerë kanë humbur jetën. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale njofton se gjatë 24 orëve të fundit situata e COVID-19 është si vijon. Janë kryer 1918 testime dhe kanë rezultuar pozitiv 538 qytetarë. Rastet pozitive të konfirmuara janë 208 raste në Tiranë, 39 në Durrës, 36 në Lushnje, 28 raste në Vlorë, 27 në Fier, 20 në Elbasan, 18 raste në Shkodër, 19 në Mirdit, 11 raste Kamës dhe Gramsh, 10 raste Kurbin, 9 raste Lesh, 8 raste Malakastër, Divjak, 7 raste Kuqov, 6 në Kavaj, Mat, Gjirokastër, Sarand, 5 raste në Has, Delvin, Dibër, Peqin, 4 raste në Tepelen, Ura Vajgurore, Prenjas, Forë, 3 raste në Vaujdes, 2 raste në Kruj, Puk, Rogozhin, Malësie Madhe, Kolonj, Poliçan, 1 rast në Kukës, Librasht, Përmet, Skrapar. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 401 qytetar, duke çuar numrin të shëruarve në 24.291 që nga fillimi i pandemisë. Aktualisht në katër spitalet COVID po trajtohen 282 pacientë, 19 në terapi intensive, nga cilët 4 pacientë janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, 9 qytetare kanë humbur betejën me COVID-19. Në spitalet COVID, 3 qytetarë nga Tirana, 3 qytetarë nga Tirana, 2 qytetarë nga Durrësi, 2 qytetarë nga Librazhdi, 1 qytetar nga Kurbini, 1 qytetar nga Lushnja, të moshave 29 deri në 84 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllime familjarëve të ndjerëve. Të nderuar shikues, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur. Programin e zjarr televizion do të keni mundësi ta ndiqni në kanalin 9 në Vodafone, në Tring Digital, si dhe në livestream zjarr.tv. E ju urojmë shikim të këndshëm.